Krimtaria e pavdekshme Agim Krajkës, nga Leonard Vizi. Spektatorët e plates në teatrin e operës, ku zhvilloheshin festivalet e muzikës së lehtë dhe ata që e shihnin spektaklin nga ekranet 28 polç të televizorëve Iliria, ishin të bindur se çmimin e parë do ta merrte kënga Kafe Flora Burra Plot. Në për rrugët e Tiranës, në bulevardin qendror dhe në përdurat kurinia shtynte pas ditët e zvarta, motivi i këngës ishte kthyer në mod me njëherë sa po ajo ishte prezentuar. Por jo, kënga aq e famshme e kompozitorit Agim Krajka dhe interpretuar nga e talentuara Lindita Theodori u vlerësua me çmim të dytë, duke zhgënjur shumicën absolute të ndjekësve. Vetëm një ditë më pas, Kafe Flora Burra Plot, pasi çmimi u tërhoq, ndërsa kompozitori i saj nisi të jetonte ankthin e perspektivës së tij. Çfarë do të ndodhte pas kësaj? Ishte festivali 11 në radio televizion. Vitet e liberalizimit kishin marrë fund. Sëpata që do të binte ashpër mbi njerëzit e artit e kulturës ishte ngritur. Ai mund të cilësohej pa frikë si njeriu i çmimeve të dyta në festivale, duke se askush nuk guxonte të jepte një çmim të parë, edhe pse këngët e kompozuara prej tij ishin motivet më të kënduara nga rinia. I njollosur në biografi, Agim Krajka nuk do të ishte aq i preferuar për juritë. Ndërkohë që populariteti i këngëve të tij ngrihej festival pas festivali. Gjatë karrierës fitoi plot 19 çmime. Është nderuar me 15 çmime të dyta, 3 çmime të treta dhe një çmim të parë në festivalin e vitit 1987. Bashkëpunoi me Vaçezelën, Lindita Theodorin, Parashivi Simakun, por do të ishin motrat Libohova, Irma dhe Randa që do t'i ngrinin në piedestal vlerën e munguar për të marrë çmimin e parë me këngën Nuk e harroj. Kompozitori. Krajka ka qenë dhe mbetet ndër kompozitorët më në zë të Shqipërisë. Ai kompozoi pjesë orkestrale për fizarmonik dhe me qindra këngë të muzikës së lehtë. Kompozimi i tij i parë ka qenë kënga Lemza dhe është kënduar nga këngëtarja e madhe Vaçezela. Dy këngët që do ta pasonin ishin Kënga e Gjyshes dhe Djaloshi dhe Shiu. Gjithashtu, shumë të suksesshme dhe të kënduara në vazhdimësi nga disa këngëtarë të tjerë. Fillimet. Jetëshkrimi zyrtar i kompozitorit është i atashuar në faqen zyrtare të Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Në të, thuhet se Agim Krajka u lind në Kavaj më 3 maj 1937 në një familje me origjinë tibrane. Baba i tij luante në disa instrumente muzikore, si violin, mandolin, fizarmonik. Dëshuria dhe pasioni për muzikën tek Agimi lindën që në fëmijëri, të cilën ja ushqeu edhe veti ati. Në vitin 1963, Krajka fillon studimet për teori dhe kompozicion dhe i përfundon ato në vitin 1968. Degën e kompozicionit e ka kryer në ndrejtimin e të madhit Çesk Zadeha. Në vitin 1960, filloi punë në ansamblin e ushtrisë ku punoi 2 vjet. Në vitet 1962-1964, kalon në Radio Tirana si fizarmoniqist dhe drejtues i kompleksit të vogël instrumental. E ora tic-tac, tic-tac, shone djali pret me padurim. O zemra tac, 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 se tash një sëra me ka një zytim. Me në djaloshi që po pret në shim, me anthe me gëzim. Dhe primtaria. Viti 1964 e gjem pra në ansambli të këngve dhe valeve populore,
Në fillim, si instrumentist, e më pas si kompozitor dhe drejtues orkestre. Veprimtaria e tij muzikore është shumë e gjerë. Ka shkruar muzikë në shumë lloje dhe është bërë i famshëm si me muzikën e lehtë, ashtu edhe me atë popullore, të përpunuar dhe orkestrale. Ka kompozuar mjaft pjesë orkestrale për fizarmonik dhe me qindra këngë të muzikës së lehtë. Ka marrë pjesë në shumë festivale të muzikës, deri në festivalet e fundit të pas viteve 90, duke filluar me këngën e famshme Lenca, kënduar nga Vaçe Zela në festivalin e parë të këngës në radio më 1961. Jo vetëm këngë. Kur flitet për veprimtarinë profesionale të Agim Krajkës, nuk mund të lesh pa përmendur se ai ka shkruar një cikël me përpunime këngësh popullore për kanto e piano, uvertur rinore, romancë për violinë orkestër simfonike, suite me valle popullore për orkestër simfonike e të tjerë. Dhe më pas, ka vazhduar me kompozimin e muzikës për filmat Çifti i lumtur, Zonja nga qyteti, Zonja nga fshati, Njësit i guerril e të tjerë. Ndërkohë, gama veprimtarisë së tij artistike shtrihet dhe me kompozimin e muzikës skenike të baletit me një akt, Duarte Vigilante, ekzekutuar nga Tkob në vitin 1981. Përveç këtyre punimeve të mësipërme, ka lëvruar mjaft motive vallësh, të cilat janë nderuar edhe me çmime të para, si Vallja e Librashtit, Vallja e Tiranës, Vallja Çame e të tjerë. Në vitet 90, si shumë të tjerë, Agim Krajka u largua nga Shqipëria. Pas një odiseje rreth 16 vjeçare në Amerikë, në vitin 2006 u kthye përfundimisht në Tiranë. Para disa kohësh, në koncertin gala, të gjithë duan Agim Krajkën. Presidenti Ilir Meta i akordoi artistit të madh dekoratën Deri i Kombit, e cila u dorëzua në skenën e Art Turbina nga ish-ministra e kulturës Mirela Kumbaro. Për aktivitetin dhe kontributin e tij artistik, Krajka është vlerësuar me disa urdhra medalje. Vini ju plot zjarr, këngë të rini, historia zë e fletë. Epilogu. Kompozitori i njohur shqiptar Agim Krajka është shuar në moshën 83 vjeçare, të hënën e 1 marsit 2021. Fillimisht, lajmin e ka bërë të ditur djali i tij, Ulis Krajka, i cili shkruajti në Facebook: "Uroj që shpirti yt të pushojë në qiell, papa i im i dashur." Presidenti i Republikës është shprehur: "Personaliteti i jashtëzakonshëm i muzikës shqiptare, me një kontribut të vyer për dekada në transmetimin e vlerave më të spikatura shpirtërore të kulturës sonë tek brezat e rinj. Trashëgimia e tij e pasur artistike do të nderohet dhe do jetoj për jetë." Ndërsa Ministria e Kulturës i ka kushtuar një postim artistit të madh tek shkruante: "Ngushëllimet më të ndjera familjarëve të kompozitorit Agim Krajka, i cili ka lëngjurën të pashlyeshme në historinë e muzikës shqiptare. Me krim të rinë e ti, a i do të mbetet i paftekshëm." Vera erdi dagë nga dagë, dhe lune që li pëmë me njëriz, do të rimin morën shqipe të reja, me ju o këngë zjarë të rinit.